Të shti, në rast se ne do të themi që po ikën të rinj nga Berati, ne do të jemi të sinqertë që ky nuk është fenomen i izoluar, por është një fenomen që ka prekur gjithë vendet e rajonit. Unë para disa muajsh ishim bashkë me disa kolegë të Komisionit Politikës Jashtme në disa nga fshatrat e Kalabrisë, fshata ku jetojnë arbëresh dhe ishin totalisht të boshuar, nuk ishte trinj, kemi takuar vetëm njerëz të moshës tretë, sepse gjithë rinia aty i kishte shkuar në zonat industriale, Milano dhe tjerë. Tani, në rrasë do duhet të një argument. Jo, nuk është argument, absolutisht. Jo, ne, populli shqiptar me migracionin është përballur që në vitet 90 dhe kjo gjë vazhdon, absolutisht. Dhe qarku i Beratit është një ndër qarqet më të prekura nga emigracioni, nuk e thash fare për justifikim, është që kemi panoramën. Jo, e thash për të pasur panoramën e qartë që është një fenomen i zgjeruar, është një fenomen i gjerë. Në rast se do flasim pastaj për numrin e larguarve për rinin në qytetin e Beratit, të thuash që në këto momente ne nuk kemi bërë asgjë dhe janë të pashpresë. Ne vetëm këtë vit, ne këtë, ja u them unë, ne në rast se do shikojmë numrin e turistëve që kanë ardhur, do të thënë ti kthesh rinin shpresën, kjo është që ti ta bësh qytetin tënd të jetueshëm, ta bësh qytetin tënd gjallëruar dhe ta bësh qytetin tënd që bizë. Ja, kjo është duke i kthyer që ai të ketë një mundësi që të qëndrojë në Berat dhe të punojë në Berat. Unë po ju jap disa shifra, ne në rast se në rast po çështja që a kam punë të rinj. Pikërisht pra, këtë po ju them, ne kemi biznese në fushën e turizmit në 2019, që mbahej një vit shumë i mirë i turizmit,